Për herë të tretë në kuvendin komunal të Ferizaj, sot është propozuar nga drejturia arsimit dhënja në shfrytëzim e qerdheve publike për afarist privat. Drejturia Frim Labjani në arsyetimin e tij për këtë çështje ka thënë se ky propozim ndikon në funksionalizimin e qerdheve aktuale. Duke pasur parasysh se në komunën tonë janë funksionale dy qerdhe, njëra publike dhe tjetra në partneritet me Karitas Kosova, është parë nevoja të funksionalizohen edhe qerdhe të tjera. Me qenë se funksionalizimi objekteve të cilat janë të ndërtuara dhe ato në ndërtim e sipër nuk po arrin të funksionalizohen për shkak të mungesës së rritjes së stafit menaxherial, edukativ, profesional e teknik, Drejtoria Komunale e Arsimit, duke u bazuar në ligjin për edukimin e hershëm numër 08/L/153, nimi 12 dhe nimi 13, si edhe me kërkesat e vazhdueshme të prindërve për sistemimin e fëmijëve të tyre në institucione parashkollore, ka paraqitur para anëtarëve të kuvendit që të miratohet ky vendim për dhënien e shfrytëzim të objekteve të lartësuara. Funksionalizimi këtyre institucioneve do të krijojë mundësi në zhvillimin e hershëm të fëmijëve, të cilët do të përfitojnë në zhvillimin e aftësive të tyre kognitive, fizike dhe emocionale. Do të ndikojë në socializimin sa më të hershëm të fëmijëve, të cilët do të jenë më të përgatitur për fazat e tjera të shkollimit. Do të ndikoj në rritjen e përfshirjes së fëmijëve në edukimin e hershëm, nga sa aktualisht në sistemin edukativ kemi afërsisht 30% të fëmijëve të përfshirë në zhvillimin e edukimit të hershëm. Do të jetë një mbështetje e madhe edhe për prindërit të cilët janë në marrëdhënie pune dhe të atyre të cilëve do t'ju mundësohet më lehtë të lidhin marrëdhënie të ri pune, si dhe mundësi për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme në ndjekjen e kurseve, trajnimeve, seminareve e tjera që ndikojnë në ngritjen e tyre profesionale. Do të krijoj siguri dhe besueshmëri të prindrit për një vend më të sigurt. Do të lehtësoj buxhetin komunal. Dy grupet opozitare LDK dhe Vetëvendosje në Ferizaj janë shprehur kundër këtij propozimi rrjedhimisht edhe kanë lëshuar sallën e kuvendit. Pas dy dështimeve të dy seancave të kaluara, përse jerë dhe sot çështja e privatizimit të qerdheve, qysh në fillim të seancës propozova që kjo pikë të shtyhet, pasi që nuk janë krijuar kushtet për të diskutuar një pikë e tillë në ditës. Debati publik ka munguar, është i paqartë dhe si tillë menduam që duhet të shtyhet dhe të votohet një herë tjetër. Kërkuam që të ketë një debat me prindër, me edukator, me OIQ, po ashtu me persona ekspertë të këtë fushës, pastaj si drap dokumentë të vijë përfundimisht në salën e kuvendit. Në mungesë të kësaj, dham qëndrimin tonë që jemi kundër dhe të quam salën bashkë me grupin parlamentar dhe urojmë që pushteti mos kaloj këtë pikë tani ditës, për shkak që është në dëm të punëtorëve, në dëm të familjeve, në dëm të familjeve në përgjithësi. Fillimisht qëndrimi i vendosjes është para lajmëruar që jemi kundër, për shkak se mos do të privatizimi qerdheve nga ana e kryetarit të komunës zotë Italiu dhe drejtorit të arsimit zotë Flavioni, për shkak se këto qerdhe mund të funksionalizohen edhe përmes punëtorëve që janë tashmë, vetëm që duhet buxhet shtesë. Po si vetëvendosje kemi thënë që mund të dajmë një buxhet shtesë vetëm për të funksionalizuar ato. Gënjeshtrat e kryetarit Aliu dhe të drejtorit Labjoni për shkak që nuk janë funksionalizuar po qerdhet për shkak të punëtorëve që s'kan lënë ministria është gënjeshtër. Pra e keni edhe në dokument ku na kanë punë drejtëria e arsimit ku thotë se kemi funksionalizuar me çeta punëtor që janë qerdhet në fshatin e Grejme dhe qerdhet të tjera që janë në fshat edhe qytet. Megjithatë, me 19 vota pro, ky propozim i qeverisjes lokale mori dritën e gjelbër për tu realizuar.